Njërë pozita, asë njërë pozita nuk a theksuar që pensionistët tashmë janë... Se duke se po merni me këtë pjesën... Nuk e di, do shtë është perceptimi ka duar... Por para ca emisionem ne kemi forë pëse së rritën pagat. Në shëndetësi, në arsim, ku da di unë. Pagat janë rritur në përgjithësi, dhe tani, si radhë, po themi, është rritja e pensioneve që është të shtruar si platformë nga qeveria shqiptare, që do të thotë, do të shifën gjitha mundësitë e rritjes së buxhetit, sigurimin shoqërore, të shoqërojmë pastaj dhe me rritjen e pensioneve. Ishte fare lehtë që pozita thoshte, nëse zgjedhja në maj, në qershor, ne do rrisim pensionet, por përkundrazi ka marrë riskun e madh, duke thënë ne gjatë gjithë mandatit do të synojmë për rritjen e pensionit. Kështu që mund të jetë në disa faza, sipas mbushjes së buxhetit të sigurimeve shoqërore. Këtë duhet t'i lëm kohës në vazhdim. Nuk fola për indeksin. Besoj që nuk fola as për indeksin, as për shpërblimin. Jo, se ta mbajmë pak në nivel politik që të mos shpërblimet që do të marrin pensionistë në fund vitit, që kanë një kuot plotësisht të përcaktuar. Që janë të përcaktuara në buxhet. Por nuk janë ato që është ajo llok më që hidhet para zgjedhjeve. Nuk janë ato që përmbushin interesat dhe nevojat që kanë sot gjeli detit i fund vitit. Pra në këtë temë, në këtë çështje, çfarë gjeli? Ne kemi folur se kemi folur se çdo të bëjmë. Nuk kemi folur që është një arritje, është një sukses, ne kemi mbështetur ose kështu. Ne kemi thënë se ku i kemi mbështetur dhe çdo të bëjmë. Si, o me 300 euro sa Kosova, për shembull, një pensionist do ishte, falë, zemëse, do ishte i lumtur. Nëse ma drejton mua këtë pyetje, ne kemi qenë mbrapa shumë vendeve të rajonit që përpiqemi të krahasohemi sot, edhe në 44, edhe në 90.